Ne kur vim n'xhami, kur i kemi punë zor, kur na janë ngushtu pagesat e kisteve mujore të kreditit bankar, kur vjen borxhlia dhe na kërcënohet, aman ja Rabbi që atëherë na bjen mend me ra n'sexhde. O kuku. Ndërsa, kur t'je mirë, ki rrisk të bollshëm, shëndetin e mirë, Allahi të ka dhonë evlat, t'i ka dhonë gjanat e nevojshme për një jetesë normale dynjas dhe ti përgjigjesh thirrjes Allahut, hayya ala salah, hayya ala falah, eja në lutje, eja në namaz, eja në shpëtim, nëse ty të ngushtohet dynjaja me smuje, me gajle, me rrisk, kur ti ngrit durt dhe thu ja Rab, O Zot, ma qit një rrugëdalje, hekma këtë bela prej kokës, Allahu ka me të përkujtu ty në atë moment. Nëse don Allahu me t'u përgjegj në dua, kur të ki ditë të vështirë, përkujto Allahun kur je në ditë të mirë. Atëherë Allahu ka me të dalë dhe ka me t'u përgjegj në lutjen dhe dua.